Ajo që ka unë kam nëzjerë si përfundim thelpsor nga këto takime, është se problemi i juaj nuk është të vëshëja. Problemi juaj është tavani, 8 milion. Sepse duke ka përzyrë tavanin 8 milion, ju ktheheni në subjekt që pastaj është detyruar të paguaj një taks nga 5% në 15%. Dhe kjo bën që shumë për jush gjenjen, e thonë vetë, gjenjen me bilancet dhe për të mbajtur kokën nën tavan, ndërkohë që xhiron e kanë më të lartë se sa 8 milion, jetojnë në stresin e vazhdueshëm të hartimit të bilanceve të rreme. Këtë çështje ne mendojmë se ka ardhur koha ta adresojmë si duhet, në mënyrë që asnjë biznes i vogël të mos jetë detyruar të gënjej, tavani të rritet mbi 100 milion, dhe me rritjen e tavanit mbi 100 milion, juve nga gënjeshtar të ktheheni në aleat të shtetit për të realizuar qëllimin e gjithë kësaj lëvizje, sepse qëllimi i gjithë kësaj lëvizje nuk është për të marrë më shumë lek nga ju për buxhetin e shtetit. Qëllimi i kësaj lëvizje është për të mos lejuar që të mdhëjt të shmangen detyrimeve ndaj shtetit. Se në fund ditës e dim shumë mirë se çfarë bëjnë mdhëjt me ju e çfarë bën ju me të mdhëjt. Duke u bërë bashkëpunëtor për t'ia hedhur shtetit. Ata ja u japim pa faturë, juve ju thoni, hajde ma jep se po e mora me faturë, unë do kaloj 8 milionshin, po kaloj 8 milionshin, u mora në qafë se pastaj duhet paguaj taksë si kur jam i mafë, dhe kësaj historie të shëmtuar, ne duhet t'i japim një fund logik, edhe një fund ligjor. Gjatë gjithë takimeve, unë këtë kam nxjerrë si konkluzion themelor, që biznesi i vogël nuk e ka problemin këtë vëshëja, e ka problemin këtë tavani. Dhe nëse çlirohet nga ankthi i kapërcimit të tavanit dhe dalja pastaj në fushën ku detyrohet të paguaj 15% në vend të paguaj 5%, e ka shumë më të lehtë që të përballoj gjithë këtë pjesë. Kështu që duke hapur këtë diskutim dhe duke shpresuar që ju të jeni paq sinqert sa të keni qenë të paktën kur kemi folur bashkë, unë dua t'ju siguroj që ne jemi shumë të interesuar që së bashku me ju të arrijmë në një përfundim sa më të arsyeshëm dhe sa më logjik, se deri ku duhet shkojmë mbi 100 milion, që të garantojmë që të gjithë ju dhe të gjithë kategoria juaj të funksionojë duke marrë frymë lirisht dhe të mos humbasim më kohë dhe të mos jetë më në stres për si të gënjej dhe pastaj të rri duke u dridhur kur vinë inspektorët. Por ta shtypja të kasën sa herë bën një transaksion pa pikën e shqetësimit, sepse në fund fare do të jetë prap brenda një pragu të arsyeshëm që nuk do jetë detyruar të paguaj më shumë se 5% taksë. Kjo është